Çka mujna me prit pi Yllit? Sa i përket projekteve, naj kong, album, apo fokusi në sezon? Se mo që. Të punu jem, të përgadit, diçka e kam një potpuri pak për pjesën Ulqinit. Biznesin ton, s'ka sen ma të mirë. Diçka tjetër a na ka met? Ja, unë s'kam unë e S'ki mo, a? E së shpia? Une. E, para se me nisa, të qeli shto dhën një, a bën? Veç po kam qef me afru të mikrofoni me bo, shto në kallë na kërpëraj. E, bre, yll, dola të los. Mos t'i harrojna bakshishat. Cili është bakshishi ma i madh? Çka mujna me prit pi Yllit? Sa i përket projekteve, naj kong, album, apo fokusi në sezon? Se mo që. Të punu jem, të përgadit, diçka e kam një potpuri pak për pjesën Ulqinit, Krajën, Plavë Gusin, shqiptarët, tonë që kemi në Amerikë. Bravo. Për ata e kom punu një nashta dikun, shkon deri në 15 minuta një projekt për ta. Veç për Pak kongë nime, pak mix edhe kom përzi kështu. Super. Malsor që tipik, që shidojnë atje. Shumë. Edhe kam edhe një kongë që e kom punu, hala s'e kom bo vokalin fakt, po kështu më ka ardhë si demo, edhe ato du me lansu. Do më thonë që të dy projekte për momentin i kam që kanë me dalë para sezonës dasmave, edhe të përgatit për dasma. Super. Do me thonë, malsort në New York, në krejt Amerikën. Po, ku të që jonë? Edhe Ylli shpesh është edhe atje i ftum në darsmat e tynve, kështu që sa mirë që apas ke bo që ato në qatë 15 minutësh. Unë i kam edhe daj, me në Plavë, dhe më thonë Plavë e Gosi, Vuthajt i kam daj. Vuthajt i ki daj. Po nonën e kam të atjejt, edhe më takon me bo për ta. Qashtë. Tani të njëjtë kohë edhe për Krajën e për këto pjesë. Që të thësha se nëse ti je i Istogut? Unë jam i Vrellës Istogut. I Vrellës Istogut, po. Po edhe ka dajt se janë burra gjatë. Janë, po, malsort, po. Po, malsort. Po. Ju pas ke gatën me. Je 1,90 E 3. 1,93. Të kqyrja kom tima. Kthehemi me rubrikën e Luksorit Santi me spec. Pra, kjo është rubrika Luksor Santi me spec. Ylli jepi. Me dorë djathtë. Hajde. Up. Valla e ke sill që kjo dhe me 8 mars nuk nalet. Yes. Three. Ue. 21 portokalla. E kuqe. E kuqe.